Rize nga drita e ungjillit. Mesazhe diakronike. Me autor Anastas Janullatos, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, Antar Nderi i Akademisë së Athinës. Rrugëtimi i metamorfozës. Kujtimi i metamorfozës së shpëtimtarit. Perikopeja ungjillore. Në këtë të kremte, është shkëputur nga ungjilli sipas Matteut, kreu 17, vargjet 1 deri në 9. Metamorfoza e Jesuit. Edhe pas 6 ditësh, Jesui merr me vete Pietrin dhe Jakovin edhe Joanin vëllan e tij, edhe i ngjit mbi një mal të lartë veçan. Edhe ndërroi fytyrën përpara tyre. Edhe fytyra e tij ndriti por si dielli, edhe rrobat e tij u bën të bardha por si drita. Edhe ja tek ju dukën atyre Mojsiu dhe Ilia duke folur bashkë me të. Edhe Pietri u përgjigje i tha Jesuit: Zot, mirë është të jemi këtu. Nëse do, le të bëjmë këtu tri tenda, një për ty dhe një për Mojsiun e një për Ilian. Edhe ndërsa ai ishte ende duke folur, ja te kimbuloi ata një re e ndritshme dhe ja një zë nga reja tek thoshte: Ky është biri im i dashuri që e pëlqeva, atë dëgjoni. Edhe nxënësit me ta dëgjuar ran përmbys edhe u friksuan fort. Po Jesui erdhi pran edhe i preku e tha: Ngrihuni, e mos u friksoni. Edhe kur ata ngritën syt, nuk pan asnjë, përveçse Jesuin vetëm. Edhe tek zbritnin nga mali, Jesui i urdhëroi duke thënë: Mos i thoni asnjëriu se çpat, derisa të ngjallet i biri i njerëzit prej së vdekurish. Dhe ndërroi fytyrën para tyre. Krishti nuk erdhi thjesht për të mësuar, por për ta transformuar njeriun, për ta veshur përsëri natyrën njerëzore me dritë, që t'i jap përsëri shkëlqimin hyjnor, lavdin e Atit. Këtë qëllim final na e zbulon ngjarja e metamorfozës së tij përmbi mal. Ati u tregoi nxënësve të tij lavdinë e tij, ashtu siç e merrnin vesh, sipas nivelit që ata mund të mbanin. Në ndërgjegjen e tre apostujve ndodhi një ndryshim thelbësor. Atyre ju dha si hir mundësia për të parë mësuesin e tyre si dritë rrezatuese dhe e përjetshme e hynisë së tij, për të parë një rreze nga misteri qëllimit të historisë, parathënien e theofanisë së dukshme të Perëndisë në të ardhmen në lavdi. Sepse ai është ai që ka çdo pushtet mbi vdekjen dhe jetën. Në atmosferën e lutjes dhe të pranimit të sakrificës. Ngjitja në malin e metamorfozës
u bë gjatë rrugëtimit final të Jesuit drejt Jeruzalemit, pas vendimit përfundimtar për të pranuar vdekjen e kryqit. Siç na thuhet në rrëfimin rreth kësaj ngjarjeje të ungjëllorit Luka, që lexohet në mëngjesoren e së kremtes, çështja e kuvendimit të Krishtit me Mojsiun dhe Ilian ishte pikërisht largimi i tij, vdekja e tij martirike që do të ndodhte në qytetin e Shenjtë, siç thuhet tek Ungjilli sipas Lukait kreu 9 vargu 21. Shkëlqimi i metamorfozës lidhet me lavdin e kryqit. Çlirimi dhe reformimi përfundimtar i njeriut do të plotësohen me kryqin dhe ngjalljen e Krishtit. E të gjitha ata që dëshirojnë të shikojnë njerëzoret të transformohen dhe të fitojnë pastërtinë dhe shkëlqimin që i dha Krishti natyrës njerëzore, le të mos harrojnë se ndryshimi përfundimtar ndodh me kryqin e tij. Mjeti që njeriu të familiarizohet me dritën hyjnore të metamorfozës, mbetet përqafimi me tërë shpirt i kryqit të Krishtit. Në këtë mënyrë, lavdia e Perëndis përhapet mistikisht në jetën njerëzore dhe e transformon botën. Për më tepër, siç na thot ungjëllor Lukai, metamorfoza e Zotit ndodhi brenda atmosferës së lutjes. U ngjit Jesui në mal të lutej, dhe tek lutej, ndërroi pamja e fytyrës së tij, dhe veshja e tij u bë e bardhë dhe vetëtinte. Lukai 9:28-29. Ky ishte çasti i kungimit të dashurisë së Trinisë së Shenjtë, i dialogut të Perëndinë njeriu Jesu me Atin dhe Shpirtin e Shenjtë, që shkëlqeu para syve të çuditur të nxënësve dritën e hyjnisë së tij. Drita mistike e metamorfozës vazhdon të zbulohet brenda atmosferës së lutjes së kishës, kreu i së cilës është Krishti. Në kish, besimtarët kundrojnë dritën e personit të tij, ndjejnë rrezatimin e fuqive të pakrijuara të Shpirtit të Shenjtë të përshkojnë qenien e tyre, marrin pjesë në misterin e dashurisë së Trinisë së Shenjtë. Ndjejnë jetën të lartësohet në një nivel tjetër, të vishet me dritë, siç përmblidhet në dërgimsoren e sotme. Dritë e pandryshuar je o fjalë, dritë e Atit të palindur. Në dritën tënde që na u shfaq sot në Thavor, dritë pam Atin, dritë edhe Shpirtin që ndriçon mbar krijesën. Thimi me vullën e sigurisë në zemër. Shfaqja e Krishtit në lavdi, me fytyrën që i shkëlqen por si diell dhe rrobat e bardha si dritë, në mes të dy majave të larta të historisë njerëzore, me udhëheqësin dhe ligjvënësin e pakrahasueshëm Mojsi dhe profetin e zjartë Ilia, e mahniti shumë Petron. Aqsa, me spontanitetin e tij karakteristik, kërkoi ta zgjaste më tepër kohën e asaj gjendjeje të gëzueshme. Zot, është mirë të rrim këtu, dhe si një njeri praktik, propozoi një veprim të menjëhershëm. Nëse do, le të bëjmë tri tenda këtu, një për ty, një për Mojsiun dhe një për Ilian, tha në mes të habisët i të madhe. Por, kjo dëshirë e jashtë zakonshme për të zgjatur mëtej qastet e mrekullueshme të metamorfozës, ndërpritet nga zëri i Perëndis brenda resë të rëndritshme. Ky është biri im i dashuri që e pëlqeva, atë dëgjoni. Pas pak, nxënësit do të rrinë përsëri vetëm me Jesuin dhe do të zbresin poshtë në fush, atje ku janë nxënësit e tjerë që po i presin. Përvojat e mrekullueshme shpirtërore e vullosin jetën, dhe kjo ndodhi sigurisht edhe në rastin e Petros, siç thot edhe vetë Apostull Petro në letrën e tij të dytë, kreu 1 vargjet 17-19.
Por, zakonisht këto nuk zgjasin shumë, as nuk na jepen si mënyrë ikjeje nga realiteti i përditshëm dhe detyra jon konkrete. Orët e pendimit të thellë në jetën adhuruese nuk na jepen si mundësi për të shmangur shërbesën ton lodhëse apo që t'i shmangemi golgothas personale, por që ta forcojmë hapin ton teksa ecim drejt saj për ta bërë më të qetë, të mbushur me kuptim dhe shpresë. Këto janë balsam për dhimbjen që do të pasoj, fuqi e qëndres për balë tundimit, durim bese në orën e sprovës, parashijim fitoreje që do t'i jap forcë zemrës në fazat e vështira të mundimeve. Brenda kohës së adhurimit të krishterë, në ditën e madhe të metamorfozës së shpëtimtarit, në këtë çast dhe në këtë vend ku ne ndodhemi, kundrojmë edhe sot Zotin e lavdis, rreshtat e shenjtorëve të tij. Parashijojmë praninë e tij të lavdishme, por jo që të mbetemi vetëm në ngazëllimin e një ekstaze. Në orë të tilla të mrekullueshme, dëgjohet zëri tronditës i atit. Këtë dëgjojeni në të gjitha, që kur të mbetemi vetëm me Jesuin, ta ndjekim pangurim me sigurin se nuk bëhet fjalë vetëm për një ligjvënës apo për një profet, por për birin e Perëndis që mori natyrën njerëzore për t'ia ofruar atit, duke pasur besimin, siç psalëm në mbrëmësore, se Jesu Krishti, duke ndërruar fytyrë, e bëri natyrën e errësuar të Adamit të shkëlqej përsëri, duke e ndryshuar atë me lavdin dhe shkëlqimin e hynis së ti. Në traditën tonë kishtare, e kremtja e metamorfozës zë vend qëndror dhe është përcaktuese për spiritualitetin ortodox. Çdo gjë që kryhet me anë të mistereve të shenjta, brenda mjediseve të kishës, mësimi, lutja, veprat e dashuris, pjesëmarrja e besimtarve, misteret, e transformojnë jetën njerëzore, duke pasur si shembull, kriter, qendër dhe fuqi, Perëndi njeriun. Teksa kundrojmë shprehjet e ndryshme të lavdisë së tij, mishërimin, metamorfozën, kryqin dhe ngjalljen e tij, dhe duke u përpjekur që të jetojmë në atë, ne transformohemi nga lavdia në lavdi. I tër udhëtimi i jetës së krishterë është një rrugëtim transformimi, duke pasuar Zotin me fuqinë e Shpirtit të Shenjtë. Ndoqët, rrugëtimi i metamorfozës. Kujtimi i metamorfozës së shpëtimtarit. Shkëputur nga libri Rreze nga drita e Ungjillit, me autor Kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë Anastasi. Profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, antar nderi i Akademisë së Athinës.